Titull kryesor të gazetave e hën 17 mars 2014. Gazeta Panorama. Pas amnistis, kazinot e ndërtimit pa leje pushojnë 1600 dosje. Amnistia, prokuroria mbylletimet për 727 çështje të lërave të fatit dhe 876 për ndërtimit pa leje, lirojnë 950 të burgosur. Meksi kërkova që fajtet të mbylleshin, por guvernatori merrte urdhra nga presidenti. Intervistë ish kryeministri Rofem për skemat piramidale dhe një këshill Ramës, amnisti fiskale. Dokumentat, parlamenti me dy standarde për Raman, herën e parë shpalli 3 vende vakante në mars 4. Punojnësve të administratës do të mbahet nga paga fatura e qez. Vrasja e Krushkut arrestohet denuncia e nëna. Rekrutimet në Siri zbulohet imami që i financonte. Ju rofej nënën time agjente e CIA-s nga Konispoli. Mirë fëmijë të mundurit e egoizmit të prindërve. Shoqëria e hapur dhe përbindshi brenda saj. Liberalizimi i marijuanës, kapitullimi i shoqërisë. Gazeta Shekulli, emitura akuzon biznesmenin 16 vjeçar AMK rrëfen trafikimin e femrave nga Delvina në Athinë dhe hotelet në Bregdet. Si u mashtrua gjimnazistja dhe kërcënimet për të mos ikur nga rrjeti. Parkimi i makinave deputetët janë kohën metës, reagimet pasi kryetari Gens Polo njoftoi për shkresën drejtuar krye parlamentarit. Çështja do diskutohet në biron e kuvendit, parkimi gabuar rreth 50 deputetë gjobitur. Puna e shishit pas nishanit edhe Berisha mbron Visho Ajazin. Tritoli atentateve merret për rrugë dhe shitet në treg. Parku i Butrindit është më tepër se problem ligjor. Referendumi në Krime dhe ideja e Kosovës si rasti veçantë. Vrau vjerin e motrës, i biri e keq trajtonte në SBA. Krushka qëlloi me çifte babain dhe dhëndrin, arrestohet edhe burri dhe vajza. Reagimet ndaj arrestimeve të imamëve, zbulohet trafiku i armëve me Kosovën, hetime në gjendje lirë për 6 shtetas. Gazeta Shqiptare, BE-s na paragjykon si një vend musliman. Ministri i Integrimit nuk na kanë përmendur besimin fetar. Klajda Gjosha, opozita të jetë bashkëpunuese për reformat për 8 deklaratave. Koalicioni i majt mbi themelet e shëndosha, çdo ditë tregon se ditë mbaj premtimet. Kryeplaku i Gurasit, 4 nga djemtë tanë u mashtruan nga feja, shkëlqimi Hysenllari, kanë frikë se i mbir lufton në Siris, na jep detaje. Mehmet Sheu në 73-shin janë shtuar vjedhjet dhe kriminaliteti. Sindroma e përçudnuar e përkthimeve jo adekuate. Shqiptarët në Jemenc ne japin pasaportat, rrezikojmë sërish burgun. Edi Rama u shkul veshin drejtorëve pres më shumë. I ngacmoi gruan 41 vjeçari kput veshin me dhëm fqinjit. Tatimet lista me 760 debitorët e rinj. Arrestohen nën e bi dhëndri si falim kur. Dentistët e shkollës e marrin rrogën kot. Gazeta Dita. Drut e lagurat Lulzim Bashës, një vëzhgim mbi strategjinë e kreut të ri për të terrorizuar PD-n nëpërmjet shantazheve ndaj qeverisë. Se Basha po përdor fjalë kërcënuese në deklaratat e fundit, cilat janë të dhënat që ai ka për një katraur dhe çarje që pritet të ndodhë së shpejti në PD. Kush është zyrtari i lartë shtetëror i klasifikuar si antiqeveritar maniak dhe cili është roli i tij? Çfarë ka zbuluar shërbimi sekret kosovar për mikun e Bashës Fadil Sulevic, cila është lidhja e një familjari të afërm të Bashës me zëvendës ministrin e brendshëm të qeverisë Çarçani, cila është e fshehta e rrugës që Berisha sjamëson dot Bashës. Politik, paralajmërimi kryeministrit për borxhet ndaj ÇES do ndërhyjë deri në kontot bankare. Ka një problem me elitën muslimane shqiptare, pa nevoja për të bërë qesharak me antarësimet. A duhet ngritur një tribunal i veçantë për Kosovën? Referendumi në Krime i shokon të gjithë, Putin të shpallë sot bashkimin. Auditi KLSH-s në vitin 2013 në radio televizionin publiku investuan 0 lek. Cilat janë abuzimet e drejtuesve të RTS-s me fonde që ata menaxhuan dhe përse disa nga faturat kryesore të pagesave nuk detajoheshin. Gazeta Tema, dosja e terrorizmit, organizata e krijuar që nga vitin 99, zyrat e punës për 2 muaj u shpallën 5000 vende pune. Alarmi për ujin e Bovillës, ekspertët përbën rrezik të futet në karantinë. Pas nishanit edhe Berisha merr në mbrojtje drejtorin e Shish. Traktat kundër tribunalit, kush është idioti këtu, paga minimale Shqipëria e fundit. Editorial nga Merobaze, si po na mundin nacionalistët modern të Serbisë, antena brenda familjes Kunati hap zarfat e Shish për të verifikuar informacionet. Dimri madh i heceve. Gazeta Shqip, politikanët mbrojtën veten me antimafien. Kleçka, ligji rëndon mbi të gjithë zyrtarët me përjashtim të nenit 141 të kushtetutës. Ligji që u miratua pak ditë më parë përjashton ministrat, deputetët, antarët e gjykatës lartë dhe të kushtetuesës nga hetimi. Berisha, Visho Ajazi dhe kriza e besimit. Statistikat Simatës i zhvillimit, stimuli financiar i FMN-s, raporti AMAS 2013 e Ndira Bushati për ballet me deputetët në kuvend, nuk ka përjashtim të përkrasëve të Oldashit, PS ende asnjë post për alatët e vegjël. Borxhlinjve do të bllokohen llogaritë bankare, mbledhja e Vlorës, qeveria premton masa drastike kundër debitorëve të energjisë. Vrasja në Shqipëri pas konfliktit të çiftit në SBA, vrasja pas prishjes së martesës, arrestohet nusja, procedohet 15 vjeçari për seks me bashkëmoshatarën, imami i Kotodeshit nuk trajnuam lutëtar në xhami, Ibrahim Spao, detyra ime është që të mësojmë muslimanëve idet fetare. Kuksi ndal vrullin e Tiranës, vllaznia në rrezik. Gazeta Mapo, kreu i muslimanëve projekti për të vënë në kontroll xhamit ilegale.
kriz majorancë president drejtërozimit dhe edukaci fundit i nishanit. Borxhet e energjisë qeveria bllokon llogaritë bankare të debitorëve. Lista e re antarëve të PD-s, surpriza në Shkodër dhe Elbasan. Super Berisha, 5 ish antarë në akuzë për ndërtimet pa leje në Sarandë. Shish po sulmohet se po zbulon lidhjet e qeveritarëve me drogën. Etatizmi zgjidhja vetë vrasëse e Shqipërisë postkomuniste nga Grida Druma. Masivizmi në arsim dhe cilësia e munguar nga Edi Puka. Siguracioni makinave insik barazon sërish çmimet me rivalët. Afër dhe larg nga ujk në qenj Vučić, njeriu që pritet të qeverisë serbin. Integrimi, bujqësia prioritet, panaritje strategia për bujqësin do të rrisë prodhimin dhe punësimin. Kryeministri dhe Ministri Bujqësisë vizitë në një supermarket agrobiznesi në Lushnje. Gazeta e Sportit, Partizani i dytë i Zhyt Vllaznin, fitore mes kontestimeve në Shkodër, me sfuzhorin e Xhipi shndron në gol një penalti të dyshimt. Super Cikalleshi zbret Tiranën me këmbë në tokë. Rion Vuca ju tregoi minutat e tmerrit nëse shënoja gol. Skënderbeu, ekipi për të ndalur, diferenca tani është e frikshme. Shmendet Shkëlzen Gashi shëron 3 gola spektakolar. Cikalleshi jemi në rrugën e dur, dua këpucën e art. Kastrioti ngec në shtesë, Mancaku dhe Besa fitojnë në fund. Milan 2-4 me Parmën, Milani ka prekur fundin, tifozët luftë dhe paqe me skuadrën. Itali mendon Pirlo për Juventusin, shënon super gol kundër Genoas. Spanjë, Barcelona tërmet 7 ballësh, Messi golçënuesi më i mirë. Panorama Sport, Partizani fundos Vllaznin, Sampaio ndëshkon Mazrekain. Çela i urofej orët e tmerrit në Ballç, presidenti Bylysi do kërkoj lojtarëve të thynin këmbët rivalëve. Flet shefi i garave si në 97-ën, Kaplana i më gjakosi dhe iku me vrap. Legionarët Gashi bën triplet dhe Biazi më befasoi. Futbolli që godet kokat në vend të topit, kryebashkiaku i Ballçit na provokoi FSF-ja. Kuksi thyen Tiranën, Teuta barazon në Vlorë. Pirlo dhe Buffon nderojnë Juven kundër Genoas, Cassano lekson Milanit, Balo sherr me Ultrasit. Gerard masakron Manchesterin, tensionet tërvitje Shaqiri acaron Pepin.